لله الفاتحة. إن شاء الله برني على الجنة. آمين. Mëshiroj, o Zot, dhe takoje me të dërguarin tën Muhammedin a.s. O Zot, bëj varrin e ti dritë dhe bashkë prej bashkëve të xhenetit, dhe mos e bëj varrin e ti errësie dhe zjarr të xhehenemit. O Zot, pranoja veprat buleja të metat, bërë shpirtin e ti të lumtur dhe të gëzuar, jep ja librin e dorën e djathtë, merre në përgjithësi të lehtë, dhe mos jap librin e dorën e majtë dhe mos e vështirëso gjendjen e ti. Dhimbja është shumë e madhe parasysh besoni. Disa telefonata i këmë morë prej diasporës. Uogja ka ndohë që kjo i rasta, ka ndohë që kjo i rast po. Për shifit që dhimbja është jashtë zakonisht e madhe, pas shkru për e nia, ka dere pas ka pas, që në këtë kohë, këtë smirë, njerë me nxez këshi, e tash në e bon i Zotit dilë si në pranverë, me këtë zemot kaqtë malë të piklumë, për vërosim në Ramazan besimin të e lutë Zotin Gjeleshanë huë, që të ketë pranume me rametin e ti në gjenet, ishë pa shybe.